Бетоем, сикур дорс ка мен прек. Ашту си зотим ка криу и ашту дејата ка мен мајт. Бетоем, на вирджининта мет пријачме. Chissà esattamente. Mark. Tuo zio. Oste na lume me qysh tramp një burr. Oste na lume me prek pushkën. Gjuj! A shë fat burrin atje. Ka kanë gru. Dikush me ka tanë që jam më të lirë nga që mendojmë. Lira nga zemra. Të lira mos me i tanë në drë mos, i qka. Si ashtë seksi. Fjallin lor